Në Galerinë Kombëtare të Arteve në Tiranë, ruhet prej më shumë se gjysë më shekulli, mes të tjerave, edhe një pjesë e rëndësishme e veprës së piktorit Vangjush Mio, i cili e zhvilloi veprimtarinë e tij artistike në gjysmën e parë të shekullit kaluar, deri në fund të viteve 50, kur u nda nga jeta në moshën 66 vjeçare. Janë 57 piktura në vaj, një pjesë të cilave qëndrojnë të ekspozuara në pavionin e periudhës së rilindjes. I dashuruar me peisazhin, Mio sjell me artin e tij realist disa pamje të qyteteve shqiptare të kohës që jetoi, e sidomos të Korçës, vendlindjes së tij, apo të Pogradecit, që me liçenin e paqtë e bënte të fluturonte me biçikletë nga 10 kilometra larg për t'ju dhënë aq sinqerisht penelatave të tij. Vangjush Mio është një ndër zërat, një ndër figurat më të rëndësishme të artit shqiptar, jo vetëm të viteve 30 apo të viteve 50 apo të kohës që Vangjush Mio jeton dhe prodhon si artist, si piktor. Vangjush Mio zë një rol dhe luan një rol të veçantë në pikturën e artit shqiptar, sepse a i sjell një konotacion pra sjell atë që quhet një oksigjen europian në pikturën shqiptare. Është një artist, një piktor i çliruar, një peizazhist, do të thoja, vedutist romantik, poetik, shumë elegant, dhe kjo trajt e kësaj elegance, e këtyre penelatave, e kësaj marrëdhënie që Vangjush Mio ka me peizazhin, dhe në këtë rast me peizazhin shqiptar, është më se e lexueshëm, të themi, nëpërmjet këtyre penelatave, nëpërmjet këtyre planeve, nëpërmjet këndeve që Vangjush Mio zgjidhte enkaz dhe shpesh ai këtë e bënte me atë bicikletën e vet. Studiuesja Suzana Varvarica në monografinë e saj kushtuar piktorit Vangjush Mio e prezanton ato brenda një grupimi prej 6 personalitetesh të shquara të artit pamor shqiptar që u shfaqën njëri pas tjetrit qysh në fundin e shekullit të 19 dhe në fillimet e shekullit të ri me një art të liberalizuar në formë dhe të demokratizuar në përmbajtje dhe në tema. Kështu, Koli Dromeno, Mikel Kodheli, i njohur si Kel Marubi, Spiro Dzega, Andrea Kushi, Simon Rota dhe Vangjush Mio krijuan art duke pasqyruar jetën, plastikën natyrore dhe fizionominë e njerëzit shqiptar. Shumë nga artistët, po themi ta asaj kohe, disa që jetonin brenda Shqipërisë, disa që jetuan jashtë saj, sollën këtë inicio të artit europian. Çfarë do të thotë? Do të thotë që ata u stopuan një herë për gjithmonë nga ikonografia bizantine, pra një ikonografi e porositur e kishës, po themi në thojza, ku popullësia që frekuentonte kishën duhet shikonte vetëm temën ose subjektet ose personazhet që vinin nga historitë biblike. Tashmë nuk i kemi më këto. Tema, po themi, europiane në thojza, por që do të thonë më shumë tema të cilat vinin nga jeta e së përditshmes, po fillonin të hynin edhe në Shqipëri. I pari do të mbetet deri më sot Koli Dromeno, duke sjellë një dasëm shkodrane, duke sjellë dhe motrën e tij të pikturuar, duke sjellë autoportretin, po kështu shkëmderi kemi jo i cili sjellë në mënyrë profesionale, pra në një art të ri, pasurimin e drejt për drejt të natyrës. Vangjush Mio lindi në qytetin e Korçës në vitin 1891. Për arsye të ndryshme historike, qyteti u kthye në një qendër urbane moderne në fillim të shekullit të 20. Korça e serenatave, e karnavaleve të famshme dhe plot zakoneve të hershme qytetare dallohej për jetën sociale, kulturore, historike dhe patriotike të asaj kohe, duke u vlerësuar si qytet elitar. Kjo është shtëpia ku ka lindur piktori Vangjush Mio, këtu në qytetin e Korçës, fare pranë katedrales së qytetit. Qysh nga viti 1965, ajo është një shtëpi muze, pret dhe përcjell pa pushim vizitorë që duan të njihen me veprat e piktorit. Kjo shtëpi mban nga afër në mënyrë të veçantë për kujdesin, sidomos të vajzës së piktorit, zonjës Rozeta, e cila jo vetëm ruan këtu kujtimet më të ngrota dhe të dashura familjare, por mbi të gjitha
atë gjë e cila për të është pasuria më çmuar dhe e vyer, veprat e tatit të saj, të piktorit Van Gjush Mio. Miot e trashgojnë këtë shtëpi nga të parët e tyre, që erdhë në Korçë 200 vite të shkuara. Gjatë punimeve restauruese në vitet 70 të shekullit të kaluar, arkitekti dhe studiuesi Piro Thomo zbuloi vjetërsinë e shtëpisë në rozetën e dhomës së miqve, ku shkruaj viti 1841. Dhe ky vit është data më e hershme deri më tani e zbuluar për banesën e Korçës. Është kaq mbreslënëse të hysh në këtë shtëpi antike, të shohësh nga afër punimet e Mios që ekspozohen në të treja dhomat e katit të dytë, dhe mbi të gjitha, të qëndrosh në studion e ti gati 100 vjeçare, ku koha ka ndalur në vitin që piktori ndroi jetë. Brenda kësaj dhome të vogël, duket se përmblidhet e gjithë jeta e Van Gjushit, që shprej vizatimeve të tij të para dhe deri tek penelata e fundit, në punën e mbetur përgjysmë në kavaletin e tij. Kjo shtëpi, që tash është shtëpia muzeu Van Gjush Mios, që shtëpia e Stërgjushit babait tim dhe ajo ngjitur që shtëpia e tyre Mysafirana, që priste miqt. Pastaj duket për nevojë ekonomike e shitnë. Prindrit e Van Gjushit nuk ishin lidhje të drejtë për drejta me artin. Ata jetonin me të ardhurat që u vinin nga pronat, por të tre djemtë e tyre, pasi emigruan në Rumani apo Francë, shfaqën talente të dukshme që i evidentonin si personalitete të spikatura. Anastas Mioja, që i talentuar për gjuhët e huaja, ajo kishë mësuar vetë gjermanishten, kishë mësuar frëngjishten, italishten. Edhe në Rumani api një gazetë, kurse Sokrat Mioja dihet, është regjizori i parë shqiptar. O babaj që në moshë shumë të vogël, mereshe me pikturën. Ditën e karnavaleve, ju bënd të shokëve ti gjithë mbeshjet. Me mburoja, me... Të ta shikoni. Pasi i mbaroi shkollën fillore greke të djemve dhe vetëm 2 vite gjimnaz në Korçë, në moshën 16 vjeçare, djaloshi Van Gjush Mio niset si emigrant pune me qëllime arsimimi në Bukuresht. Duke qenë se zhvillimin atë kohë vinte përmes emigracionit, shumë djeme vajza korçare niseshin drejt këtij qyteti të madh, të cilin Lazgush Poradeci do ta quante si kryeqytetin e Shqipërisë së mërguar. 1908 ka shkuar në Bukuresht rumanisë, aty ishte i vllaj. Edhe i kushrira e parë e tij, edhe ata e ndihmuan. U barë këtar në restorantin e saj, atere që një restorant në qëndër të Bukureshtit. Baba im kreu shkollë në mesme të arteve, vazhdoj 4 vjetë atje, dhe në basi mbaroj apje ekspozicin e pare në Bukuresht. Ata shqiptarët, miqët e ti i blenë piktura dhe me lekët që i ktheu, nga lej i ktheu në lekë shqiptare, u kthye në Korçë. Dhe api ekspozitën e parë, thoni që është ekspozita e parë e pikturës në Shqipëri. Kjo ekspozit historike, që mendohet jetë hapur në mjediset e Kinema Glojeni, shënon një risi për mjedisin artistik të kohës, ku për her të parë, një piktor profesionist hynë në një mardhënje të drejt për drejt me publikun, që kishte mundësi të njihej me krijimet e ti. Mio paraqiti para publikut korçar, pikturat dhe vizatimet e realizuara në kohën e shkollës rumune. Së gjitha sillin mentalitet të ri për, po themi, për mjedisin artistik të viteve 20-30 në Shqipëri. Sepse ai tentoi dhe hapi studion e parë, tentoi dhe hapi, po themi, ekspozitën e parë, tentoi të kishte marrëdhënie shumë të mira me publikun dhe madje ai lë një shprehje shumë të këndshme, ku thotë që detyra ime është që të edukoj publikun me shije të reja. Me gjitha të, a ju dhe ankohej, se theshte, unë iftonte dhe nuk një pjesë nga këta tregtarët, sigurisht që në Zengjinë, nuk vinin shikon në ekspozitën. Edhe thoshte, më vjen që di, unë nuk i detyroj që të blenë, të vinë, të shikojnë pikturat, që të kene mundësi që të njojnë artin. Kishë dhe që i blenin, sigurisht.
Mio ishte i bindur se rrugëtimi i tij artistik sapo kishte filluar. Dëshira e madhe që kishte për të përsosur dhe për të formuar edhe më shumë, e shtyn Mion edhe duke sakrifikuar financiarisht që në shtator të 1920-s të regjistrohet në Akademinë e Arteve të Bukura në Rom për të plotësuar formimin e tij akademik profesional dhe interesin ndaj studimeve mbi restaurimin e veprave të artit. Me lekët e fituara i ktheu në lej e shkoi në Itali pa bursë. Me bursën duhet të blinte penelat, telajot, letrën e vizatimit. Do me thënë ka bërë një jetë pak të vështirë, po me gjitha ta ju thesh unë jeta ime është arti. Vazhdoj 4 vjetë studime, të këthyëm i 1924 në Korçë. Roma ishte një vend që ngjallte koshëri për çdo artist. Aty kishte zhvillim, lexohej dhe shijohej historia e pikturës, skulpturës dhe arkitekturës, vepra të cilat gjendeshin të ekspozuara në sheshe të hapura, në mjedise e kopshtesh e muzesh, të lidhura ngushtësisht me mjediset edukuese ku edhe Mio pati fatin të studionte. Formimi i lartë artistik, fillimisht në Bukuresht dhe më pas në Rom, do të ndikonin fuqishëm krimtarinë e tij. Mio zhvillon krimtarinë e tij në Bukuresht dhe merr si thua të gjithë parametrat e një impresionizmi që kishte ajo shkollë. Po të shikojmë me vëmendje vizatimet, të cilat janë shumë interesante dhe një peizazh shumë i bukur i Mios sa aso kohë tregon se sa i pushtetshëm ishte, po themi, parametrat e impresionizmit si stil tek krimtaria e Mios. Gjë e cila fillon dhe ndryshon kur ai shkon në shkollën e Romës. Barbarica argumenton se nga njëra anë ai gjeti në shkollën rumune burimin dhe lidhjet, kuptoi dëshirën dhe mprehu aftësitë për të pasqyruar natyrën përmes së drejtimit realist dhe stilit të mrekullueshëm impresionist. Nga ana tjetër, Mio urrit, duke njohur dhe cekur artin e piktorëve të 800-s italiane, të cilët i gjenin skenat në ato që i rrethonte, duke i pikturuar ato në lirinë e pasqyrimit të drejtë për drejtë. Gjatë krimtarisë së tij artistike, Mio e ruajti individualitetin e vet, duke u lidhur fort me pamjet e veçanta të vendit të tij. Me kthimin përfundimtar në Korçë, Mio e kishte përcaktuar qartë orientimin e vet. Ai u fut punës dhe krijoi imazhe me pamje nga Shqipëria, ndaj arti i tij u cilësua gjerësisht si një pikturë e re kombëtare. Udhëtonte për të pikturuar pamje të ndryshme, natyrore e historike të qyteteve të tjera. Pikturonte rrethinat e tyre, ju kushtua peizazhit të liçenit, detit, maleve e fushave. Pikturoi më pak nudon dhe natyrën e qetë. Një nga veprat më të dashura për të ishte portreti i bashkëshortes, Elenit, me të cilën u dashurua dhe krijoi familjen e tij. Rozeta kujton se ëma, e cila ishte lindur dhe rritur në Stamboll, ishte shumë e pashme, vishej bukur, por dhe dinte të kujdesej mjaft mirë për shtëpinë. Ishte sqimatare, elegante, grua kryelart e dinamike. Ajo kishte një zë të këndshëm dhe shpesh këndonte. Mamaja ime e ndihmonte shumë. Do me thënë nuk e lejonte të bënte asgjë, asnjë punë në shtëpi ose diçka tjetër. Ai vinte i lodhur nga puna, ante drekë dhe shtrije që lodhe, pasandaj merrte veglat e punës edhe me bicikletë. Gjente vendin e përshtatshëm ku do të pikturonte edhe fillonte punë. Punonte me një lehtësi shumë të madhe. Me disa vija me karbon bënte skicën e peizazhit dhe pastaj fillonte me ngjyra. Vaj, mbrapa mu t'i grumbulloheshin pa numur, edhe 20 veta. Edhe shumë merit e shumë, baba, po si ka mundësi që punon me gjithë këta njerës, mbrapa. Më shtua t'ja di, më shikoj vetë punën që pikturoj. Edhe di, krason të artin me neve.
Do me thënë në pikturën e desh, si zesh bashkëshorte dhe në të dy fëmijët. Këtu kam një pikturë që më ka pikturua në shërmërinë e Boboshticës. Jam e vogël në çezmën e oborit, më merte për para në bicikletë, me gjithë rëndësinë që kishte, veglat e punës, lumbullën se iqte nga goja dhe beretën. Mio bënte një jetë të qetë familjare me gruan, djalin dhe vajzën e ti. Ishte njëri me shumë humor dhe po të kemi parasysh jetën e ti, gjithmonë duke shkuar diku, kishte plot për të treguar. Kishte miqësi me fotografin e njohur Kristaj Sotiri, me të cilin tureshin fshatrave të Korçës për të bërë fotografi. Ndërsa me kushëririn e ti, Temi Frashrin, shkonin në vithkuqe Boboshticë, në Dardh e Voskopoj. Pa ju ja dhuronte natyrën. Kemi dhe fotografi që dilte me shokët e ti, me vllanë e ti, me Tefta Tashko Koçon, kishin shumë miqësi, edhe me Koço Tashko. Koço Tashko, ja? Kur dilte se që me pozita, tere pastaj e oqë nga gjithka, kur dilte jashtë shtetit, do të vinte dhe disilte nga një katalog, babaj, me, kam këtu një katalog me piktura ungareze, edhe çeke, a i a jepte, dhurat. Në vitet e sistemit komunist, ndërkohë që punonte si skenograf në teatrin e Korçës, Mio pikturonte në kohën e lirë. Galeria Kombëtare e Arteve blinte rregullisht veprat e tij me çmime shumë të lira. Pjesën tjetër të krimtarisë e grumbullonte dhe ruante me shumë kujdes. Ato janë këtu, në shtëpinë muze, të cilës Rozeta i ka kushtuar gjithë jetën e saj, e ndihmuar fort edhe nga bashkëshorti. Një pjesë tjetër ndodhet në galerinë Guri i Madhi të Korçës. Nudot e kohës së Italisë, të cilat gjatë diktaturës i fshinin në mosëndrat e shtëpisë, u restauruan disa vite më parë me rastin e hapjes së një ekspozite në Galerinë Kombëtare të Arteve në Tiranë. Nudot duhet i fshinin, të mos dukeshin studio, se e qenë ndaluara. Atëherë unë këtë nudojnë, që është më këmbë, e mora e bura prapa ka baletit dhe për para saj bura një pikturë tjetër dhe i duke që vetëm koka. Kaq, të tjera t'i fshemë. Shumë artë dashës kujtojnë me keqardje lajmet për vjedhjen e disa pikturave të Vangjush Mios pas viteve 90, fatit të cilave ende nuk dihet. Në përgjithsi, veprat e Mios i kanë rezistuar mirë kohës, dhe kjo lidhet më së shumti me telajot të cilat i përgatiste me shumë kujdes. Bashkëkohësit e ti tregojnë se jeta e Mios u vështirësua shumë pas sëmundjes së djalit të ti, Thimaqit, në një moshë shumë të re. Ajo e vuri për fund dhe e hidhëroi profesorin, duke u kthyer në një fatkeqësi që nuk e tejkaloi, kujton Petraq Kolevica, nxënës i Mios. Me përgjegjësi atërore, ai bëri disa kërkesa për ndihmë shëndetësore dhe financiare, pasi donte me gjithë shpirt ta kuronte të birin, por nuk gjeti asnjë mbështetje për këtë qëllim jetik. Ju drejtua personalisht edhe Enver Hoxhës, të cilin e kishë njohur kur punonin si mësues në liceun e Korçës, por nuk mori përgjigje. Enver Hoxha ishte profesor në liceun francez. Edhe vinte shpesh këtu në studion e babajt dhe i thjesht o mbësh portretin pa tjetër. Edhe në fund, babaj vendosi ja bëri portretin. Të ma japësh portretin, do të japë kur të martohesh. E në fakt, aju babaj tim nuk e dinte, më 37-ën e ka pikturuar. Më tregon të mamaja, më 37-ën e ka pikturuar. Babaj tim, basi u bëj mafë kjo, do më të në martua, tha t'ja shpije pikturën, që si bërë jasë gjë për vlanë, e mori pikturën dhe e shpuri në komitetin e partisë. Personave që ja u dha, i thanë, nuk është këtu shoku Enver. Edhe e u la. Piktura u zhduk, pse? Kur u bë, vrame me të shehu, në vitin 1981, kjo diktatori shkoj në galerinë kombëtare
të arteve dhe prapa kishte gjithë skulptore, piktore. Dhe më në fund vizitoj tërë ato pavionet, më në fund vajti dhe në pikturat e babajt. Edhe ju thotë, më vjen çudi, më ka bërë një portret, nuk e di që është bërë. Në fakt, baba jashpuri duket ata e që dukën. Bile atere këtu që sekretar partije kë Embera Lili. Edhe ardhi në studio, nuk e di me ki ishte, e më tha, si ka mundësi? Edhe i tregova të vërtetën si ishte, baba ja ka shpët, thash po tjetër punës e nuk ja kanë dhenë. U zhduk portreti. Dhimbja e madhe për fatin e të birit të shoqëroi Mion deri kur mbylli sytë në vitin 1957, i prekur nga një sëmundje mëlçisë. Bashkohësit kujtojnë sa i mori me vete një lloj revolte nga pamundësia për ta shpëtuar të birin. Megjithatë, arti i tij nuk u ndikua nga asnjë rrethan. Edhe krimtaria e tij e viteve të fundit të jetës, që përkon me jetën në socializëm dhe vrullet revolucionare të kohës, dëshmon sinqeritetin e tij artistik. Mio pati një vi horizontale të zhvillimit të artit të tij. Nuk ka amplituda të mëdha, me fjalë, pavarësisht kohës luftës, pavarësisht punësimit të tij në teatrin Andon Zako Çajupi, domthonë si një skenograf dhe një kostumograf, pavarësisht disa vështirësive familjare që ai pati në familjen e tij, pavarësisht sëmundjes, po themi që kaloi. Pra, të gjitha këto patën një vijë horizontale, sepse vetëm jo ju përshtat, si të thuash, pikturimit të këtyre tre gjinive që ju thash dhe pak më përpara, që janë peisazhi, natyra e qetë, edhe paksa portreti, paksa edhe paksa edhe kompozimit. Në ato peisazhe që ai bajti, duke parë që punonin punëtor, e shohim që përsëri peisazhi i tij është i mrekullueshëm. Mund të ndërtohen rrugë, mund të hapen rrugë, mund të punohet në fusha dhe në ara, po përsëri peisazhi i tij është po i njëjtë, me intonacione po të njëjta për sa i përket disa parimeve të kryerjes së pikturës me pikturat e mëparshme të tij. Gjatë gjithë jetës së tij, Vanjush Mio hapi 13 ekspozita me punimet e tij. Piktura e tij është shpallur trashëgimi kulturore e Shqipërisë. Në muret e galerisë kombëtare, gjithmonë do të jenë peisazhet e tij të papërsëritshme me rrugicat e Korçës apo liçenin e Pogradecit. Edhe në ditët e vështira të jetës, arratisja në natyrë, duke se ishte i vetmi shpëtim për piktorin korçar. Ajo mbeti bashkëbiseduesja e tij besnike në të gjitha fazat e jetës. Kjo tërheqje prej magneti ishte shprehje ndjeshmërisë së lartë artistike, e cila arrinte të triumfonte mbi çdo rrethan. Vepra e tij mbeti si një testament i artit të pastër dhe të sinqert, gjë që sidomos pas vdekjes së tij nuk do të ishte aq e lehtë për shumë piktorë shqiptar që përjetuan periudhën e realizmit socialist. Krimtaria e tij frymëzon ende sot koloni piktorësh të rinj që dalin në natyrë në kërkim të peisazheve, ashtu siç bënte Mio dikur me biçikletën e tij të madhe.